Ti këtë ndiçka në atë video, ba, ja dola dhe ishte aq e bukur dhe jo pa qëllim, ne kemi një surprizë të vogël për ti sot, kështu që të ftoj ta ndjekësh më njëherë tani. Jam krenar për arritjet të tua, të cilat shkojnë në vazhdim e rrugës time të kahershme. Më vjen mirë që ata që nuk arrita unë, me rrugëtin të ujë dhe me përpushtimin e arritjet e juve, po, naturisht, e reja përparam të ashtë vjetës, dhe jemi krenar gjithë familje për ty, dhe që në rrisë në mundë të në qenë alpinist i vjetër 20 vjeçarë. Të uroj gjithë shka të mirë dhe sukseset në sportin të gjithë në rrëzushim të alpinismet. Juve jeni duke i dhamë një mesaj të gjithë shqiptarëve që të merën sa më shumë në sport dhe veçanërisht me alpinizmin pasi 2/3 e vendit tonë janë mali. Juroj gjithë shka të mirë, sukses. Shumë faleminderit për mesazhin edhe kam përshtypjen që me këtë, me atë video që unë realizova për babin, po dhe me këtë, edhe me këtë video mesazh, ndoshta babi ka marrë atë që në 40 vite shërbim ose 40 vite në shërbim të sportit dhe të alpinizmit nuk e ka marrë kur, një kënaqësi kaq të madhe. Absolutisht. Faleminderit.